këtu në qytetin e bukur të Klinës. Plot ngjyra, plot jetë janë mbledhur për t'i dhënë harmoni edhe kësaj nate, që me ansamblet e shoqërisë kulturo-artistike nga të gjitha trojet shqiptare do i dhënë zjarrin me këngët dhe vallet e përgatitura kësaj skene të mrekullueshme. I nderuar kryetari i komunës Zenon Elezaj, kryeministër Ramush Haradinaj, nën kryetari i komunës Besim Hoti, kryetari i kuvendit Fadil Gashi, general Suleiman Selimi, komandanti Snisha Bani, i nderuar Bacalil dhe familja Krasniqi, zëvendës minister Azem Guri, komandanti policis Rejq Berisha, shoqata e dalë nga lufta, invalid dhe familje të dëshmorve, i nderuar Hajdin Balaj, profesor Ram Likaj, kryetari Unionit Artistik Shqiptar Azgan Haklaj, Flamur Cani. Mirë mbrëma, qytetarë të Klinës, mysafirë të çmuar. Pas mbrëmjes së parë konkurruese të festivalit i këndojmë lirisë, me shpresë se kemi kaluar një mbrëmje të veçantë në tingujt të ëmbël të këngës folklorike dhe valleve magjike që na i falen rapsodët dhe valltarët nga shumë treva shqiptare. Urojmë shumë që dhe kjo mbrëmje të na sjellë të njëjtën atmosferë festive, që rapsodët dhe valltarët ta falin shpirtin e këngës, traditën tonë të smushme, burimore. E shpirtin e tyre artistik për mes këngëve dhe valleve, do e vlerësoj edhe sot, juria cila ka për të i përcjellur këto 3 net të festivalit, juria në përberje, profesor dekan në Fakultetin e Arteve në PEI, Hysen Imani, Burim Krasniqi Master, studimi koreografi, dhe profesor koreograf Mehmet Gjemajli. Tek sa shoh mes jush atë plisin e bardh të Bacës Lil, që po duket sonte si mali me burë, dhe krejt natyrshëm për t'ja filluar mbarë kësoj mbrëmje festive, më vinë në mend 3-4 vargje për komandantin Muj Krasniqi, që është edhe prisi këti festivali. Te ka i gurë kundashin malet, atje mbete o vigan, këm krys me male, këndove kangën, Shqipni o shkang kjo tokë, e Shqipni do jetë, sat jetë jeta. Kështu pra miq, me këto vargje kushtuar komandantit, edhe sonë të fillojmë konkurimin e natës e dytë festivalit, ku do të ngjitën në skenë rapsodë e valtarë nga gjitha trevat shqiptare. Mysafir të nderuar, të para që do paraqiten sonte në skenën e festivalit, janë konkurentët nga ansambli këngë dhe valeve Zëri i Fush Kosovës, me këngën e parë Egzodi, këndojnë Arbnor dhe Luan Berisha, si dhe me valle me motive nga Elbasani. Just pass.